Mirë se vini në të ardhme. Kjo është një pikë kthese në jetën tuaj, është koha për të bërë ndryshime. Këto ndryshime do t'ju ndihmojnë që të arrini qëllimet tuaja. Këto përfshin për shembull përfundimin e një marrëdhënie, e cila nuk ka qenë aq e mirë, dhe ndoshta ndryshimi i grupit, pra grupi me të cilën keni punuar më parë. Tashmë do t'a lini mbrapa, sepse ndoshta ata persona nuk e meritonin dhe tani do të bashkoheni me grupin e ri. Është e mundur që dikush ose diçka do t'ju sfidoj për gjatë kësaj kohë. Sido që të jetë, është koha të hiqni dorë nga rrethanat ose marrëdhëniet, të cilat nuk janë të dobishme, këtu përfshihen ushqimet, veshjet, ndoshta do të vishëni në mënyrë ekstravagante. Tashmë do të bëni plane për të udhëtuar. Çdo gjë do të zgjerohet në jetën tuaj, duke filluar nga shtëpia, garderoba do të ndryshojë. Filozofia e jetës, çështjet ku keni besuar deri tani dhe çfarë do të besoni në të ardhmen, do të ndryshojë dhe si rezultat do të ndryshojë dhe jeta juaj. Jeni në një kohë ndryshimesh, ndoshta do të shqetësoni pak për gjatë rrugës, po pa tjetër që do të dilni në një kohë tjetër e cila do të jetë fantastika. Njerëzit ose dikush ose diçka ju detyron të përballeni me dhimbje emocionale. Këto janë emocione nga e shkuara që i keni futur aq thellë, tashmë vjen kjo kohë e gëzueshme në jetën tuaj dhe lorini mbrapa pishmanat. Është një kohë që të jeni të kujdesshëm. Nuk keni nevojë të luftoni për pushtet, sepse gjërat do të vinë vetë tek ju. Është rëndësishme të veproni me integritet, pra shumë rëndësishme që të jeni të ndershëm me të tjerët dhe veten. Sepse nëse nuk jeni të ndershëm, rezultati do të jetë shkatërues. Nga ana tjetër, jeta do të duket e qetë, sikur asgjë nuk ka ndodhur, po thellë brenda jush, të ka ndryshuar çdo gjë brenda psiqikës tuaj. Dhe çdo gjë duket se do të lihet mbrapa. Është si një vulkan brenda jush. Dhe përpiquni ta kaloni me durim, pra mos merrni vendime në këtë kohë, se nuk është koha akoma për të marrë vendime dhe për të vepruar. Kjo do të jetë pak më vonë, si le të themi në fundin e tetorit. Është një pikëthese, pra kjo është një kohë që ndoshta do të keni biseda me të tjerët ose me partnerin, janë këto biseda. Edhe pavarësisht se sa shumë ju përpiqeni dhe sa shumë ju doni që gjërat të ecin, asgjë nuk po ecën. Dhe ndoshta juve do të bëheni pak nervozë, do të diskutoni me zjarr, po është mirë të ruani qetësinë në këtë kohë. Në angana tjetër, personat të cilët janë vetëm, do të njihen me dikë shumë interesant që vjen nga distanca. Është një kohë mrekullueshme në fakt, thjesht këto ndryshimet e vogla do t'ju shkaktojnë pak tension, por futeni në këtë periudhën tjetër që është 12 vjeçare dhe që është shumë e mirë për ju, pra hyni në një periudhë të bekuar dhe do t'jeni shumë të lumtur, çdo gjë do të zgjerohet edhe kulejta. Parat, shoqëria, grupet, puna, filozofia, ndoshta gjua e huaj, ose vende në distancë do të udhëtoni. Do kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë ju uroj të keni shumë fat.